Kontrolli i shtetit ka futur sot në shërb Partia Laate të Bashkimit për Demokraci. Vallistët e Selvos pretendojnë se Mustafa Kurçuku është njeriu i tyre, ndërsa demokratët kërkojnë që të marrin drejtimin e këtij institucioni, denoncuesi korrupsionit në Shqipëri. Selvo ka deklaruar se ishin vetë demokratët që nuk propozuan në parlament kandidatin e tyre për postin e kreu të kontrollit të shtetit, prandaj tani s'mund të flitet për ndryshimin e tij. Ndërko, kryetari i bashkimit liberal, Teodor Laco, ka theksuar se kontroli i shtetit me kushtetutën dhe ligjet e reja, është i depolitizuar nda i balisti dhe socialisti Kraja, duhet e japin dhe reqen. Partit aleatet të Berishës e kanë pritur me rezerva të akimin e sotën zyrtar të kryeministit Ilir Meta në selinë e demokristianve të Zev Bushatit. Laço, Palau, Kandreu, Selfo dhe Kolçaku kanë refuzuar pjesëmarrjen në Komisionin Qeveritar për luftën antikorrupsion, duke propozuar krijimin e një komisioni parlamentar. Ata kanë denoncuar vjedhjen e të ardhurave nga taksat e qytetarëve, që sipas tyre kryhet nga partia në pushtet.